Sa për aferën e shesë, në këtë moment që ndodhe drejtësia, nuk mund të ajtoj. Zgjidhja dhe shpresa e vetme për të hetuar këto afera, ngelet hetimi ndërkombëtar. Ndaj, nëse nuk keni gjë për të fshehur, miratojeni sot. Nëse nuk e miratoni, më keq nga të gjithë do dilni ju, që keni diçka për të fshehur dhe keni frikë nga ndërkushmëria. Projekt ligji i paraqitur nuk e sheh figurën e prokurorit si një figurë proceduriale, sikurse kodi i procedurës penale e normon, por e sheh thjesht si koordinator, bashkërendues punësh apo administrator procesi. E shprehur në këtë mënyrë, kjo e bën projektin antikushtetues dhe në kundërshtim të plot me kodin e procedurës penale.